Gjelë që kjo kere, që këmë qitë shqitje, shërën e mirë. Po, më ka vëndojt, këtë gjollë e kishë po e tërneta e adin që e kështë qitë, e këshërëm. Në qëtë fosin e poshë. Po, në apin që ej, tam hajtë dalën të shumë që. Mune kretja këmë qitë ato karakteristika që ka sen nuk, se sen i zutë sen nuk ju rejtë. Që është drejtë. Që sojtë? Kjo është kërë, pëlloj që një 6 vjeta, 7-ta, që është të diska. Po, mas pori është një më i ka dhu. Kjo, une nuk jam mas pori trektor, me blime e shqicër. Kjo është kërë i Shvisë, për të nëzitë për qefi me familje. Unë jam i knoqë me të, me rrua këmë rusat, me valoj kun, një grith, nuk e koqe, silvën, më ishë me gjithë një grith dikun. E, qitu veç pak, do të mini dhe të vlatë kënë me një bicikët, ma kanë grithë tës, asë 80 euro zbojtë të një mjeshtë të që, me ki pak të rëktë, për nëryshe kërkën nuk ko që me thonë diçka. Vete një grithë, së të ato ka vini? Je me thëmija me një bicikët, pa zbojtë asë 80 euro t'i bëtë një mjeshtë të që, që problem. Pak, zbojt shumë. Kë nuk kori farë të fehonë që me thonë. E, që tu pak njëni, në parking një ditë marrukë, e të ka masë në kësirin gjinë ata. Tu asë 34 euro t'i me mbojtë në nëritë. Aden, nuk kodë që mojnë që shka shërën të nëhonë, asë në gëritë, kun që po asë në me hunë farë të fehonë, që me hunë adin të shka. Apa! Po, bre, që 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 pak që kam e të bërëni. Qallëve? Asë i ka regjistrinë, Dhe se jam ndrojmë këtë të farë. Ska lidi. Një farë shrafi e të vogël jam dzirë. Jam ndrojmë edhe ato, po shkitë. E, që më është harroj e që të një unë ditë dhe në një farë kolinë që marro të në lojnë një tru. Po zbuat ke bre. Të një mi është të rinjë një këmë e shumë. Ja, bërë, o bujarë, këto na... Që a kësë me atë morë me qojmë të Duli, të avut të servis Duli. Ku të Duli? Duli, Kumluri, ka pasore. Të zëmi aty? Po, Duli. Po, vëlloj. Ki është njështë. Ka është njështë i mirë, po, si bën e sopa i këtu senet vëgjë. Sa të konë macina, diska. Po, nuk konë diska, që me thonë një farë. Kësherë në konë një... E, që tu pas syrën, i bjellë këni i livrizit. E, këmë vëshe këmë kopë që i delë pa ka pas, so, që këtu pas syrën. E merë dorës, kushtu në gjithë nejna në shmojt, veç i dhuj zjarone, që të dhuj veç pak dorën sa, a dhuj kondi vdekrë sa, nësë morë dikush, nëse të bjerë, nëse zbjerë, kur gjë kur tuj mojën, mojën e këta, a kjerë i qelet mirë, loqen, mojën, veç pak, që, herë i qelet, borës e ku të kërë, borës e ku në një me qëtë? Ja, jo, qelet për ka herë, ku më di të bëva, që shë jenë, ty për mu s'ka bëva kiri që që tash për shërë. Që kjo që e... Që e veç më sharrë edhe që të... Që kjo ferë në i bjenë ka nërët, po ti më së... Dhe që është ty pak me kamë që... Në dy që anë bërë, kjo të me ashtë e më birë, me më në cilë se me i... Ashtë e rëndë... Se... Të vanë që e që... Që e dhe pak të falë për... Ja bre që e kërë gjësë jam të... Po si jam e këtu asë... Që me si që në te qaj të dollë që më vëshë një avë Po normal do sana, më kushtosh. Me fyrë bombonat. Ti fotografi ka si kështu, tjetër fotografi ke si aty kur e poshtë. Jo vëlla që të ka fotografu. Jo, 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 çu ti po kumë di, s'e di, ajo kish fotografu. Ato shaja si tona, nëse. Ato shaja si kish posu. Po si ka pos kumë di ty me po di, un çu ti është vëlla, edhe aty i kum çit ashtu çu e ka rroka parotit, ti unë tash. Çora te kë do puni paska. Po i ka, ko. Dhe diska... O ka pak. Me bu në farë pazare, dhe bu në asë, se na do të mishti do porën të, se pak po dëf kam. Po shkive që nuk shki qa mishtim të, ti pak do senen të, une këta ka dzej. Pak, pak, e kjena për vete vëllo, për familje, kjena mojanët, e pak pazare do të me shkan bash. Ka, ko me di, shfar të onë se... So? Valoj. Në 5.000 kam hëtë sopë. Ja, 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 ja. Sopë? Ja, 5.000. Shtrëp pak, shtrëp. 5.000, 5.000 shtrajt më në burë. Nuk është shtrajt që këshyre me mrena me jashtë me shkokët të beone. Ja, ti... Shtrajt e vlo 5.000, edhe në që falë kjerë në mërë me 5.000. Ty që gjollim në duke të për nëzë. Shtrashtë. O vlo. Kjo është kërë i Shvisu të rektorës jam, o vallohi, kim mja po pijin e hori.
ti me në tira dhe në tonë pandemi në njërë. Moje me të po, që ti gjoli ku ka ju kështë së përdej, ka është qashtu. Shtrejt, po në kështë e to, lo, së shtrejt, po të shtë e shtë e Jo ka dhuar sa më shumë se s'na ka dhënë çka jam kanë erë bien këtu poshtë po ja shtem në shasi vet po internal unë kryesor këtu ti ka dhënë që i kobron nuk do të vojna po çe ka pa s'ka shumë më mora më ana gpk ki kreti ki tana pa dhe se ulon gpk kreti ki çka shkuin çe je lekën për munol de konçëti ky është i shtëpis sipas se ka upaj zën ti Ime të por, kepën e ki, krypën e ki, sa të tilëm kanë hudhë dikon, në në shola së buva ki diçka, krypë e kepë, anë zaplas ki me lirë dorën, në shola së buva ki diçka e ki gipsin, e maron vetë, e të zemë tonë, krepi ki të qka të. Si këmë zavendësu që është të qa me bërë, në të komplet këtë. Po thu, krypë e kepë për s'ka, për dhu, krypë? Më se zëtë më vëro diçka e lidhë me kërp e kepë që këki qarëshofin atje, më ndu me thuj diçka ki gipsin e shtin dore në komë në isholë, që nuk o gjëmu njësë pak si sene. Jo, jo, a i shohë si bo vatë në po zhëbo. Më të gazoj që me tëna të je lekon këtë, të që të gjellë i ka kretë, ku ka pak paljohë e pas ka qaj, pas ka prejkë. Pas ka prejkë, dhe si pas ka prejkë. Këto më shymet ka nere. Shumë leze, këta njerëzit të më shtypë nga në ndurë, që të se shumë kërgjëke. Se me shtypë? Po, me shtypë ka njerë se i ka një farë kacepi, tha i mishti të bosh punë, pa, i ndërpretë, nuk e rrë ka farë së di që ata mishti të din, edhe më do të me shtypë ka njerë, ky, ku që ka shpinë të përze, në kërë ma pikë nuk kërë. A shki nevoj, a ke një shpinë të përze për pikë? Vë, prashë, prashë. Ani, e lenin dikon të përze, kur së më baki, por rrash për do të më shtu, ka nëse një farë ka qepje ka ose, që pi të prishë. Do më në, ju këshirëni, djerë që ote, apet ju vënë shumë. Nëjse, po, kërë, normal i paska ka pak dhe punë, sa në, po, ko ka pak, o vlo, sa shko, që, hadi ju këshirëni, hadi këshirëni më nënë është, si si me hi për naturën, hadi. Hadi vëllok që rrë dhe më rrëna që hem. A bon? Po më në që që? Që dhe me dirin pak me zamet shtuji se si atë dhe vitaminin? Që është, bravo. Se me shtuji që të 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 që në vetë që ka në... A po, këfran në durës më si janë ngre fort se e ka një farë sojle ta mishti me 20 euro ta mishti më si ngre fort se i del për i venë vish që e më se që dejnë fund dhemi po edhe klim pas ka më ndokët po klimaj për në më shushur po pa klim s'kiti veç më sarëj verës po va ki fryn zetë ka jere po Nuk ka që i shpërmën, po unë nuk e përdori, se voziti ves natë të tybe. A frynë mirë, përse? Po po mirë, në të nanë frynë këto. Qita pak të shoferit pak e unë që të poshtë, se ka që tjekta, dhe në pak, që e unë që të poshtë që të frynë shumë, për ja që në frynë të njëna, të mojë, që ja që në të motorit të njëna. Nuk e, kalla, kalla, se për ja i delë kjo kanë erë për i venit, se... Nuk do të minë i dhe të lujtë o gjefa dhe gjë, ju me të ndurë, po kjo me 3-4 euro që të të mrisë. Shka dhe këtu e paske? Po e ko këtu, frynë të pushtë, po... Shka dhe e paske ju pas kanë thuj pak? Ju kanë thuj pak një tërë, po shesh kërë këmë ndi qka, po që të shkar një farë behone që me të thonë... Drita s'fa zhjurë në mërëna? E dritën, dritët, që ju ka... Osta e drita e toblave ju ka ikë, po nuk i pënujnë. Ka erë, i vezin, ka erë si vezin, po vesh një truja më kështë. Ka dëmë edhe i delë këtë, që dëmohën qëtë me shkallë. Shme po natën, që shme po të sajë të shku natën, më s'mi punu dritat? Po kibër me merë një shkrebs me dritë, që kibër që jasë e të kështë sa për punën, në ko i shyrë sa. Sa që këtë me dritë sa? E, që këtë shmajtë ti, do të një akthyja për se në farfederi ishë atë i ka dollë në duket. Që është disa kam hapër që ishtë hapër. Kur t'ja pëshaj, kështë nuk i këtheja tani në manat? Janë që i këtheja du t'mi akthuj vetë. E akthem. Ne e që pa jesë për gjithë. Pak, mësit të qani të...
një institut anëj, që kjo që është djelë. Edhe... A, kjo, pëshar, kjo, a i punën kjo? Për, noftit ta? Për noftit. Po, loj, po më një punën kjo punë, që djelë unë për mi 5 euro dhe në zosh naftë si këm qitë kërtybe, i punën, do të mi punën. Do të mi punën, që si punën veç pak, një truën, më shënë e delë. Në këshënë e djelë mirë, ju e këshërë, kërë, nuk ka bëhënë asë më rëmë, asë jam. So, në nërsos për në e pëtë i hesë qëto, që të na mësë me lirit, hesë qëto vetë me hypë edhe munisë. Oh, he, djelë në qërë, me po e potë. Dishka do të më na ikë, besë, se të qërë i kojë paska do punë, do të mishti do porë, do të më kësë drejtë. I kojë, kojë, dishka, po i në kojë shumë që me honë. So pipi më më shumë, që une ma pak folja me qëllim që kjo i nje ma shumë kjerët, përse ta? Une nuk me zgoti ma shumë. 3.000 që dura. 2.900, ba, edhe, 2.900. Ja, ja, që gjerë, nër 3.000 i pat në regull, do mon nuk ka që mon i pat të se pat. E masin ka pak do se pat, është në regull, on voloj në nërë 3.000 nuk mund. Fajl të që përta mërë në aty, të shku. Mërë në që ku i kini dhes, që kam në qënë të mjeshtë, që në që që apo dhëtë dhaj. Jo, me që të udhë, pe që të udhë të duli, vakë me shku më gjithë. Ka në shënë të duli, që në aje den, ma mirë, që në që apo dhëtë dhaj, edhe unë beonet noja tjera s'di veç, më sarën që të kur të rësisht në porën, lamela nuk i donë bashkit, shoferit i donë, nuk e qënë dhe në fund të ndrusim. Donë pak ma krejnë e lënë, ndrënë, që të beone që me sonë, së nga këni kalë, së në ke kalë dhu. Kretë që shë këmë qitë në faqët, që ashtu t'i kjerë, qënë e të duli, që jam mërmenja për 3.000 nërë të më shumë thirë, se s'kam lëdhari, shimi të noterit e i kryna këtë punë. A më më kallëzu, nëse më nëse më të të pyrë t'i në telefon. Jo, në të kallëzuhim, në të kallëzuhim, po se di tash kë kam e parë, që me dhonë një amort menja, na vesh nërë në vesh përshkojnë. Ma shumë se nëse ta sypres, te nëse ta mërë në që në provanë. Na që tash përshkojnë për këshyrëm, nëse është kësë metë. Dë që tash, a që shmi edhe, po e? Që në te mishti njerë, tani kur të vendos një shkëm të notiri, ma paguni dhe... A edhe paraj kë pro. Allo, kërë matë mirë. Shkeni me më bo vakimin gjithë. Hajde, shodhe për hajë. Hajde, për njërë. Tërë, për njërë. U bo, u bo, anë që hajë që nga tirëm në. Hajde, dhe njërë. Që? Harrova më të alëzhinëve të e qitëve. Hej, djel, qëve harua më një kalëzu? Po, nga, ka shkëni të pur, runën këthesa se i ngre pak një në nënë, të majtë ngre pak. Runën e runën atë i. Po, ngre pak më të gjithë volonin më ndjotja, bëndë. Hadjë, po, bëndë, hadjë.